Të gjatin, mbarov pun me të gjatin, dhe presim që përkuria të ftojë edhe të gjatin. Pra, lidhja e famshme e trekëndshit Sami, është ky trekëndsh është Bermude, mund thuhet, pa frik, i cili ka groposur zgjedhjet në Shqipëri, ku kemi pushtet, banda, biznes. Praktikisht ka filluar të hapet. Normalisht, në qoftë se deri dje Spaku edhe krenohej në punën e vetë, se sillte mjaft zyrtar duke hyrë, duke dalë nga Spaku. Tani, mendojnë që ky është guri i vërtet i provës. A do të arrit do të Spaku që ta vërtetoj, ta konfirmoj këtë lidhje cila është sheshi tashmë? Po, skema duke qartë, ashtu si që thua dhe ti që është sheshi, skema është dekonspiruar. Pra skema pa. Bashkëpunimit midis politikës, krimit organizuar. Në rastin konkret, kur themi politikën, qeveria, se nuk duat ta përgjisoj këtë gjë, duat ta kaloj aty ku është, në qeveri. Midis krimit organizuar dhe qeverisë, dhe natyrisht edhe me një pjesë tjetër të cilët kanë shërbyer kryesisht nga pjesa e biznesit që kanë shërbyer për të sponsorizuar skemën atje ku çalonte është pothuajse është dekonspiruar plotësisht dhe për këtë më mjaftojnë dy faktet, faktin që ju sapo e diskutuat në studio dhe më herët është publikuar edhe një fakt tjetër, një bisedë telefonike e biznesmenit Gjoka me drejtues të Partisë Socialiste me një deputet të Partisë Socialiste në Shkodër, një bisedë e cila i përket vitit 2020. Mjaftojnë vetëm të dy pa përmendur këtu edhe dosjen 184 dhe 339, të cilat janë dy dosje të cilat që u kthyen nga kombëtare në lokale ose si thua nga dosjet të Spaku dhe prokurorisë së posaçme kaluan në një prokurori rrethi për të zbehur dhe për të fshehur këtë lloj mekanizmi. Në fakt ja dolën për shkak se ai mekanizëm atëherë nuk u zbërthye deri në fund, u zbërthye vetëm pjesërisht duke përfshirë vetëm një pjesë të skemës, pa. Një pjesë e mirë e skemës ose si thua udhëheqja e skemës një jashtë saj. Të dy këto fakte që kanë dalur po të fundit për shkak të zbardhjes së përgjimeve në telefonat encrypted mund të na çojnë tashmë drejt besimit të plot se nuk ka asnjë arsye që ky proces i zbardhjes ose i dekonspirimit të kësaj skeme të mos futet në agenda gjyqësore, në agenda të hetimit si një çështje me vete, si një çështje e cila lidhet drejt për drejt me trukimin e zgjedhjeve parlamentare përmes një lidhje tërësisht të paligjshme nga fillimi deri në fund, në kundërshtim me ligjin, në kundërshtim me etikën, qoftë të politikës, qoftë edhe të krimit organizuar dhe qoftë edhe të oligarkisë, kryesisht të biznesmenëve të cilët kanë bartin kontrata me qeverinë. Po. Partia Demokratike ka marr ka bërë një pikërisht këtë doja të pyesja. Një lëvizje shumë e rëndësishme. Pra një ndryshim në rregulloren e kuvendit, e cila kërkon që vetë deputetët të vetë deklarohen në rast se po kanë përdorur po duhet të kishte një shtesë mendoj unë, ndjes sami. Po. Është një nismë shumë e mirë për të përshëndetur, por duke ditur... Për t'ja thënë publikun çfarë është, pra, çdo deputet vetë deklaroj nëse ka përdorur aplikacionin Sky ECC. Ajo, unë them që do t'ishte e plot dhe e nevojshme të paktën për qytetarët dhe për mbështetësit e opozitës, që Partia Demokratike, duke ditur vullnetin e munguar të mazhorancës, ata janë krejt aty, si do t'a biratoj? Nuk mund t'a pranojnë, patjetër. Të marrë edhe një hap tjetër që deputetët e saj ta deklarojnë dhe bashkë me propozim në përcjellim konvent të qënë dhe deklarimet e tyre, deputet të opozitës. Thonë, ne i kemi sjell, ja ku i kemi. Ju, shfaqun në para shqiptarve nëse jeni apo jo dakord. Po Sami, për ta vejuar këtë logjik? Ajo që çfarë ka bërë dhe Partia Demokratike është në një farë mënyrë është shpallje e transparencës nga vetë deputetet e Partisë Demokratike, dhe atë që kërkon edhe Basiri në fakt që e kishte theksuar edhe në statusin e tij sot, për të bërë një herë vetë deklarimin edhe deputetëve të Partisë Demokratike, të gjithë ata që janë anëtarë të grupit parlamentar të PD-s, po mundësisht edhe të opozitës dhe pjesëve të tjera të cilët janë të përfshirë në qeveri apo në qeverisje. Por unë mendoj se pothuajse është krijuar një shtrat i nevojshëm ose një grumbull datash përmes të cilave Partia Demokratike mund të nisë një proces pak më të madh, pak më publik, për të shpjeguar skemën dhe për të identifikuar skemën me gjithë elementet e saj, me gjithë përbërësit e saj, me gjithë komponentet që janë të përfshirë dhe kontribuojnë në këtë skemë. Kam mjaftueshëm argumenta dhe dokumenta përmes të cilës ndoshta grupi parlamentar i Partisë Demokratike mund të drejtohet edhe parlamentit me një iniciativë
të zbardhjes së çështjes ose të ngritjes së një komisioni hetimor parlamentar pavarësisht se periudha është mjaft e ngushtë deri në zgjedhjen, por edhe për t'u drejtuar gjykatës kushtetuese ndoshta për të verifikuar dhe ose, për ta çmontuar ose Francës direkt po për ta çmontuar në ligj dhe në kushtetut një strukturë të tillë. Pra, kjo do t'ishte një mekanizëm i cili do t'avinte edhe SPAK-un më pas në lëvizje dhe do t'ishte si thuash një imponim nga vetë politika në raport me drejtësinë. Po, kjo është mbështetje në SPAK-un. Do të shtojë shpejtësinë. Patjetër, patjetër. Një grup i madh gazetarësh në media e kanë shtuar pasi çështjen e trajtimit të shumë çështjeve penale, të krimit të organizuar edhe si çështje të trukimit elektoral ose të korrupsionit elektoral. Sidomos tani, po. Do të që të përfshihet kjo komponente në hetimet që është duke kryer SPAK-u. Është pamjaftueshme që të mbahen vetëm si pjesë të hetimit ndaj disa deputetëve apo ndaj disa zyrtarëve të Partisë Socialiste, ajo duhet të jetë një çështje që duhet ta përmbledh njëherë mirë këtë strukturë tashmë të formalizuar ose këtë skemë tashmë të formalizuar edhe në sy të publikut si një skemë e cila e ka dëmtuar shumë rënd demokracinë në Shqipëri, ka dëmtuar shumë rënd qytetarët, ka dëmtuar ekonominë shqiptare dhe nëse ajo nuk shkatërrohet në sy të publikut, përpara syve të publikut dhe ditë për ditë edhe nga secili prej institucioneve që bart përgjegjësinë, do të jetë një problem shumë i madh për Shqipërinë në vitet e ardhshme. Ndërkohë, po, më thuaj. Dosja çurbja në atë